Vjetë në pranga kreju i grupit të të rinjë dhe nga fushkruja që akuzohen për përdunimin dhe shfrydzimin për prostitucion të një 17-veçareje. Alket Brata, 23-veç, personi që akuzohet se ka përdunuar vajzën për pare se ta prostituoj, dyshohet të jetë edhe autori vendosisë njësasije Tritoli, që fatmirësisht nuk shpërtheu në shtëpinë e 17-veçares në periferitë të fushkrujes, pas jereja denoncojë grupin dhe kalvarin e vojtjeve që kishte kaluar. Ishte një kontrol dhe rutini policisë rrugore që zbulu 23 vjeqari në kërkuar nga policia pasi në rrugën Petrik Gradovicka undalua të kësa drejton të makinën pa patent, alket Brata gjithashtu akuzohet edhe për prodhim dhe shqitje droke, dzitje për përdorimin e drogës në dajtë 17 vjeqares. Ma arrestimin e 23 vjeqarit brata, numri i personave që vendosen para drecis, po në kuadrë të të njëtit operacion të koduar një klashkon në gjasht. Pak dit më paru, arrestuan Edison Changu, 28 vjeqë, Fation Lega 25 vjeç, Leonard Stafa 17 vjeç dhe Arbis Shima 26 vjeç, ndërsa Ameldi Merlika 17 vjeç u dorëzuan në Sarand. Aktualisht, pesë nga të arrestuarit janë në burg, ndërsa Leonard Stafa 17 vjeç në arrest shtëpie. Report televizion siguroi dëshminë e vajzës dhe dosjen e plot në prokurori, ku treguohet se si e mitura ra prej shfrytëzimit seksual nga 6 të rinj, ndërsa sipas dëshmisë së 17 vjeçares, Qëllimi i kreut të grupit Al-Qaeda prata ishte të shfrytëzonte për prostitucion në Greqi.